Kemi të një sistemin e ekuacioneve me dy të panjohura, pra x dhe y, ku njëri nga ekuacionet është linear dhe ekuacioni tjetër është kuadratik, pra i shkallës së dytë. E pra ky është sistemi në fjalë, numrat reale a, b, c, d, e, f, m, n dhe p quhen koeficient të sistemit. Ata janë të pavarur prej x dhe y. Vlerat e tyre mund të jenë çfarëdo numër real, me kusht që a, b dhe c të mos jenë njëkohësisht të barabartë me 0. Sepse në këtë rast nuk do të kishim ekuacion të shkallës së dytë, por edhe ky ekuacion, pra nga këtu, do të ishte një drejtës, pra ekuacion linear. Ndërka që ne po flasim për një ekuacion linear dhe për një ekuacion kuadratik. Zgjidhja e këtij sistemi bëhet ashtu që nga ekuacioni linear shprehet njëra nga të panjohurat x apo y dhe mandej kjo shprehje zëvendësohet në ekuacionin e dytë. Se si bëhet zgjidhja e këtyre sistemeve do të shohim përmes shembujve. Ja tani do të marrim këtë shembull ku kërkohet të zgjidhet pra ky sistem i ekuacioneve. Tham, nga ekuacioni linear gjendet njëra nga të panjohurat x apo y. Ne për shembull do ta gjejmë x-in, 5x është baras me, kur këto dyja, pra këto dy monome, do dalin në anën tjetër e ndryshojnë shenjen, dhe më thënë bën 2y minus 9. Pra 2y minus 9. Nga këtu, x do tjetë baras me 2y minus 9, thuje për 5. Kësaj shprejheje do t'i kthejemi në fond. Tani kjo shprejhe për x do të zëvendësohet në ekuacionin e dytë, pra kemi 3 here 2y minus 9, thuje për 5, në 4 orë, minus y në 4 orë, plus 2 here, përsëri në vend të x-it kemi 2y minus 9, thuje për 5, më dhe kemi plus 3, baras me 0. Tani 3 herë. Ngritja në 4 orë këtu nën kupton 2y minus 9 në 4 orë dhe 5 në 4 orë. 5 në 4 orë këtu është 25, ndërka që këtu do të përdorim formulën i pari në 4 orë, minus 2 herë i pari, herë i dyti, plus i dyti në 4 orë. Dhe më thënë, kemi i pari në 4 orë, minus 2 herë i pari, herë i dyti, plus i dyti në 4 orë. Mandej, minus y në 4 orë, plus 2 i shëmëzën këto lartë, 2 herë 2 y është 4 y, minus 2 herë 9 është 18, mandej, thuje për 5, plus 3 baras me 0. Tani vazhdojmë këtu 3 herë, 2y në 4 orë është 4y në 4 orë, minus 2 herë 2, 4 herë 9, 36y, plus 81, thuje për 25, minus y 4 orë, plus 4y minus 18, thuje për 5, plus 3, baras me 0. Tani këtë reshi i shumë zënë këto lartë, kemi 12 y 4 orë, minus 108 y, plus 223, thuje për 25, minus y 4 orë, plus 4y minus 18, thuje për 5, plus 3, baras me 0. Tani do të shumëzojmë me 25, dhe që farë kemi tani 25, që në 25 përmbat njëherë,
Njëherë kjo shpreh e lartë, është kjo shpreh e lartë, pra 12 ypsilon 4 orë minus 108 ypsilon plus 243 minus. Tani, 25 rë ypsilon 4 orë është 25 ypsilon 4 orë plus 500 në 25 përmbat 5 herë, pra kemi 5 herë, 4 ypsilon minus 18 plus 25 herë 3 është 75 baras me 0.25 është 0. Pas rregullimit të kësaj shprehjeje, fitohet një ekuacion kuadratik, zgjidhjet e të cilit do të jenë y1 baras me 2 dhe y2 baras me minus 114/13. Për të kursyer kohën, pam të arsyeshme që kishim një ekuacion kuadratik, të cilin nuk do të keni vështirë të zgjidhni. Dhe më thënë, rregullimi i kësaj shprehjeje në qënë të ekuacioni kuadratik, zgjidhjet të cilit janë y1 baraz me 2 dhe y2 baraz me minus 114/13. Këto vlera, ja do të shënojmë këto, sepse do të na vëjiten më vonë, dhe më thënë, y1 në ka dalë 2 dhe y2 minus 114/13. Tani i kthehemi këtij zëvendësimi, x1 do të jetë baras me 2y1 minus 9 thyer për 5, që do të jetë baras me 2 herë y1 është 2 minus 9 thyer për 5, që është e barabartë me 4 minus 9 është minus 5, thyer për 5 është baras me minus 1. Dhe x2 është baras në bazë kësaj formule 2y2 minus 9 thyer për 5 baras vija thyesore 2 herë y2 është minus 114/13, pastaj kemi minus 9 thyer për 5 është baras me, pas disa njësimeve fitojmë vlerën minus 69/13. Do më thënë kemi fituar vlerat minus 1 për x1 dhe minus 69/13 për x2. Në këtë mënyrë kemi fituar dyshet e renditura përfundimisht si bashkësi të zgjidhjes së sistemit. Kemi pra këtu x1, y1. Dhe këtu do të shënojmë x2 dhe y2. x1 është minus 1, y1 është 2, dhe dyshja tjetër e renditur është minus 69/13 dhe minus 114/13. Shembuj të tjerë do të marim në kuadrë të ushtrimeve që kanë të bëjnë me këto lloje të sistemeve.